أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار جماعة پرانشم نكت جميع الله ذو الجلال فارندرهم أتاء مذرهم ذا بريتين ديم ذا فالي كركين الله أفارندرهم أشتو سمريتان مذرية تيت فارندروهت. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot që meriton adhurim veç Allahu Dhulxhelal, i cili është një parivald dhe paortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mi familjet i të pastra të ndershme, mi shokët e ti fisnik dhe të sinqert, dhe mi gjithë ata që ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të nderuar, jemi në mesin e muajit Ramazanit dhe kemi nevojë që të nxisim njëri tjetrin dhe të inkurajojmë për të vazhdu në adhurimet tona dhe përfitimet tona nga ki muaj i bekuar i Ramazanit. E lusim Allahun Dhul Gjelal që agjërimin ton, namazet tona, lutjet tona, Kur'anin që kemi lezu, dhikrin që kemi bë, iftarët që kemi shtru, farefisin që kemi vizitu, të gjithë të vepra të i pranën Allahu subhanahu wa ta'ala. Në këtë takim toni, në këtë gjami, e cila vetëm se është bëjë njohur me lojloshmërin e aktiviteteve dhe me pranin e mysafirve të ndryshëm për të freskuar gjematin, kam përzgjedhë të flasë për një pikë të rëndësishme që duhet të jetë shkollë e fituar nga Ramazani. Dua të flas për një gjymtyr tonën, e cila është e vogël, por sherrin e ka të madh. Dua të flas për një gjë që shumë kushi nuk e përfill, çka bën me atë gjymtyr. Mirë po, dami dhe dobija prej saj janë të mëdha. Duhet të flas në këtë takim tonin për disa gabime që i bëjmë me gjuhën tonë, dhe për të kuptuar se njëri prej synimeve të Ramazanit është në edukon se si do të flasim dhe çka do të flasim, si do të kalojmë ditën dhe natën në muhabetet tona. Një pjesë e madhe muslimanëve tash në Ramazan, duke ndetë në përqajtore, flasin fjalë të ndryshme, prej fjalëve më të mira deri te fjalët më të këqija. Dhe ata mendojnë se kështu u kalon koha dhe se me fjalë nuk bëjnë dëm, dhe se me fjalë nuk bëjnë gjuna. Por, cila është e vërteta? A thuvall, ky mendim është i sakt, apo është gabim? Sigurisht që gjemati ma i vjetër këto kanë dëgjuar derset e ndryshme të haxhallarëve të më të vjetër, të cilët kanë folë për këtë temë, por, ja që njeriu për nga natyra e vetë është një harestar, haron, dhe ka nevojt të përkujtohet, dhe kështu që derset e hoxhallarve e lujnë rolin
e mësimit drejt ati që nuk din dhe përkujtimit të ati që din dhe ka haru. Dhe për këtë shkak do të flasim me lejen a Allahu Dhul Gjelal për disa gjunaha që bëhen me gjuhë, por janë të rrezikshme për besimtarin dunjo dhe në ahiret. Kretë kjo në lidhje me atë porosit për nga meri sallallahu aleyhi vësallem, i cili ka thonë, men lem jeda a kaule zur wal amele bihi felejse lillahi hajetun en jeda a taamehu wa sharabehu. Kush nuk i len lafet e rejnët, e rejnëshme dhe punën si pas tyre, Allahu nuk ka nevoj që a njëri të len hajën dhe pijen. Që kjo hadith i pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem është shumë i rrezikshëm, se më një anë të bjerë agjërimin tanë dhe më një anë rejnat që i thu gjatë ditës dhe të regon se rejnat e tuja munden me të aprish agjërimin. Në anën tjetër, në mësën që me kuptu na se agjërimi pas ka një synim të madh, e aje është edukimi jonë me pas tërbije, edhe kur folim, me fol fjalë të drejta, me fol fjalë të mira, me fol fjalë dobishme, se për ndryshe kemi me dhonë llogari për të para Allahu subhanahu wa ta'ala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë kur takohet me Muadh ibn Jabelin radiallahu anhu, dhe ai e pyet për obligimet e tij karshi Allahut dhe ja tregon ato dhe i duken pak si shumë, e pastaj i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a don të tregoj një vepër që i grumblon të gjitha të mirat të ti? I tha Muadh ibn Jabeli radhiyallahu anhu, po. Tha emsik alejke hadha, e kapi gjuhën për dorë dhe tha kape gjuhën dhe kujdesu për te. Për kjo gjuhë që është për gjymtyreve tona më të vogla, por mundet më bo sebeb me fitu firdausin gjenetin më të nartë, po gjithashtu mundet më bo sebep me fitu gjehenemin më të poshtër. Andaj, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam thot, inë rrëgjula le jetë kellemu bi kellimetin la julki leha balen min rida Allah. Thot, njeri u ka mundësi me thonë një fjalë, pa jadë në veshin mirë, po fjalë që e knaqë Allahun, edhe me te fiton knaqësin Allahu Dhul Gjelal. Dhe në anën tjetër, inë rrëgjullë e të kellemu bi kelimetin min sakatin la, la julki laha balen, jehuj biha se bëjnë e kharifen fi nari gjehennem. Dhe anën tjetër, ka mundësi dikush me thonë një laf, pa javë në veshin mizë e qka është të thonë, për fjalë që e i dhënë Allahu Dhul Gjelal, e bëhet sebeb 70 vjetë me ecë të poshtë thellësirat e gjehenemit. Wal iazu billah, Allahu na rujtë. Që këtë gjymtyrë e vogël bëhet sebeb me shku nalt dhe bëhet sebeb me shku të poshtë. Për kujt në varët? Në varët për teje, në varët për zemrës tane. Si që thotë Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, zemra me organet tjera të trupit e ka rolin e mbretit kashi ushtrisë vetë. Nëse mbreti është i mirë, edhe ushtria punon mirë. Nëse mbreti është i shtrëmt, i keq, zullumqar, edhe ushtria ti bëhet zullumqare. Andaj nëse zemra jote është mbushur me iman, edhe madhnim të Allahut, shpresë të Ai dhe frikë prej ti, atër e urnën gjuhën tane me fol fjalë të mira, fjalë me të cilat fiton kënaqësinë Allahut. Nëse i mungojnë këto elemente, atëherë fletë gjua jote fjalë të këqija. Dhe për këtë shkak, masin Ramazan, duhet muslimoni ta gdhendë veten. Duhet muslimoni ato degë që i ka ndalë shtremta me i krasit. Askush për neve nuk është i plotë. Askush për neve nuk është i pagabueshëm.
Por, i menquri është që gjdo moment që jep Allahu Dhul Gjelal me fitu e të mira fitën, dhe gjdo moment që jep Allahu Dhul Gjelal me i largu do vese, do të këshia, i largon. Si dhe mos kjo vlenë për ata që janë matëri. Sot, sa je i njomë, sa s'ke marë shtremt, sa se bo lake lake, sot ki mundësi mu drejtu, sot ki mundësi mu korrigju, sot ki mundësi mu bo tamam si duhet. Andaj, shfrytëzojmë këtë Ramazan për ndryshu vetën ton, për të marë të mirat e Ramazanit dhe për t'i lënë të këqijat e vetës ton dhe veset apo veset e sjelljes ton. Do të përmendi shkurtimisht disa prej gabimeve që bëhen me gjuhë, a që janë të rrezikshme dhe kanë pasoja të mëdha negative në jetën tonë. E para, nemimja. Madhvjetrit termin nemime e din, e kanë dëgjuar. Nemime do të thotë batja e llafeve. Jam më një mexhlis duke ndejt, edhe qelet një muhabet, edhe dikush fol për diken, ama i s'është aty, fol keq, e shan, e përgojon, dhe unë si jam të ki mexhlisi, si të soset, ase pa u sos, tu nga rinë shkoj, ta i njeri tham, e filoni ka fol keq për ty, filoni t'ka shajt, filoni ka thonë që kështu për ty. A i se niti lafin e këti që e foli, për ti u bone ambasadorit keqës, e more këtë lafin e keqë në shpin, edhe shkove e kalzove ati që është thonë për te. E normalisht, se cilit për i neve i ka ndohë, kër i vjen një abes e dikush ka fol keqë për te, nervozohet, i dhënohet, i vjen keqë, e thot deri sot e kum dit filonin për burë të mirë, po s'ka në koni mirë. I kum dhombe filonit buk më ongraj me mësha mu, si be filoni me fol keq për mu, kur unë sa të mira e kum bo ati, edhe ti u bo në sebeb që këta dy njerës që ndoshta s'ka në kon armik me zveti, i bën armish me zveti. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mësën se nemimja bartja e llafeve është gjuna, që denimi i këti gjunajt filon këndu një, i prish zemët e besimtarve, i dhënon muslimant me zveti, i përçan ata me zveti, vazhdon edhe në vërë, vazhdon edhe në vërë, e mës flasim për ditën kur dalin para Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallam një ditë për ditëve, duke es karshivoreve, thot, innehuma le ju adhebani, wa ma ju adhebani fi kebirin, emma ahaduhuma fekane, la jes të tiru min elbol, wa emma l'akhiru, fekane jemshi bin nemime. Tha që këta dy vore, njerëzit që janë mrena bon azab, pse, tha se njoni, kër shkoj ke me prish abdes, kër shkoj ke nevojtore, nuk uruj ke prej pikave të urinës, edhe bëhej, dhe dhët përlomej me urinën e vetë, e aj njeri me ndonë se shkon më ufal, e mer abdes, araket e veta, teshet e veta, robat e veta, i ka bërbat, anë nuk uruj ke pikave të urinës, denohet, dhe i dyti tha, wa emma l'akharu, fa kanë jemshi bin nemime, e i dyti i barke lafët mes njerëzve. Ose në gjuën tonë, këti njerët i thëjnë shpion, me bajt lafë, për një tubimit, me një tubim është shpionash, dhe normalisht që, as kush nuk e donë shpionin, dhe as kush nuk e ashef hejrin ati, por njeri i ligë për interesat vogla, materiale qofshin ato, apo nga friga e presionit dhe trysnis, dhe thot i bartë lafet e ku ka qenë a i duke net, tek shteti
apo tek tjetri. Dhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë la yadkhulul jannata nam qattat. Nuk hin në xhenet shpioni, ai që bart llafet e njerëzve. Nuk hin në xhenet. Pse? Se bën sherr, bën dëm dhe sherri i tij nuk është i vogël, por është i madh. E dëmton xhamatin e muslimanëve, e prish bashkësinë e muslimanëve, i dëmton raportet e besimtarëve me vetë. A në kjo është rezultat i gjuhës. Sa duhet? 5 minuta. Nite një laf, shkove e kalzove të tjetri. Majnë e men të ndërruar vëllezër. Nëse dikush vjen dhe ta kalzon një laf të tjetrit për ty, keq. Mos ju gëzoni kësaj pune. Mos mendoni se mësu diçka të re në lidhje me atë shokun që ka fol keq për ty. Se që ki njeri që i ka pru lafet ati të ti, as njerë mës tjesht i sigur se dhe lafet e tuja ka me që të aj. Se na këtu ka bëjmë, mendojmë se ketë e kina shok, po vjenë për ne kalzon lafet e tjerve për neve, edhe tash një pëgzosh. Po kam informata une, po të them, gabimi ma i madh i joti është që kjo që ti i besove këti që i bartë lafet e njerëzve. Se që ki njeri që i barti lafet e hujet e ti, ta di shtesh i sigurt 1,000,000%, se kam i bajt lafet e tuja për tjerët e tjerët. Edhe kështu zatën përqajnë muslimanët, edhe dëmtohet gjemati muslimanëve. Ndo shta dikush e thot një laf me qëllim të mirë, e aje kupton gabimish dhe shkon një thot krecisht tjetër lafin, ki plus shtonë, bën edhe iftira, edhe normalisht kur bëhet edhe iftira shtohet edhe gjunohi. Dhe na si xhallar të ri prej përvojës me xhamat të ri e kemi kuptuar se njëra prej veprave të këqija që i bëjnë xhamati dhe që kanë pasoja dhe rezultate të këqija në jetën tonë janë do thot gibeti, bartja e lafeve dhe iftiraja. Këto shkojnë bashkë shumë herë. Gibeti, nemimeja dhe iftiraja, përgojimi, bartja e lafeve dhe shpifja, që këto tre sene zakoni shkojnë bashkë, edhe këto e dëmtojnë lidhjen e muslimanve me zveti, lidhjen e hoxhallarve me zveti, dhe normalisht i përçajnë dhe i ndajnë ata me zveti. Sufjan e Theuriu, rahimullahu ta'ala, shka thejke? Thët nëse du me e gjujt dikan me shigjet, malet e kësha pas me e gjujt me gju, pse? Se me gju sigurisht e goditi atë, a me shigjet ja e goditi, ja se goditi. Dhe mon, reziku i lëndimin nga fjala është ma e madhe se reziku nga lëndimi prej plumit. Sot dikush për neve me marrë një alti me gjuj diken, ja e rokë, ja se rokë, në varët që fa një shangjia është, ama kur të thush një laft keqë, sigurisht që ki me godit. Shuqa jo, kam i mri dhe kam e rokë dhe kam e lëndu atë njëri. Dhe për kështë kak, jo rasish për nga meri sallallahu aleyhi sallam, i tha Muavit, emsik alejke hadha ruje gjuhën, se që aty është fitimi edhe aty është humbja jote. Më së muzë gjatë ma tepën të tema, pas kësaj vjen gibeti për gojimi. Që dhe më thonë gibet? Se dikush thot, vallaj se përmendëm për të keq. Nuk folëm keq për te. Për nga meri sallallahu aleyhi wasallem ka thonë, el gibet u dhikru e hake bima jekra. Gibet është, për gojim është, ta përmendish vlaun tanë me gjera që ati nuk i pëlqenjë. Për shemë të thuishë, filoni i shkurt. Ama kiska qef me i thoni i shkurt. Se ka qef me konë normal. Filoni kam shtremt. Filoni hunën e shtremt. Filoni që shkepon. Filoni e kështu me rrëtë. Me gjana që ai s'ka qef me përmend me to. Nëse ti e përmend atë musliman në tubimin tanë, këtë formë ke bo gjuna, ke bo gibet. Dhe normalisht, kjo është gjuna të cilin muslimani duhet me largu dhe
dhe dhëtë me fitue edukat dhe shprej që kërkan mës me përgëju. Bile, bile, muslimant e parë, si që bante Hasan Basri u Rahimullahu Tala, kur e nike diken se e ka përgëju, ka fol keq për te, shkoj ke edhe ja qëjke një hedije, i theke pse këtë hedije ma ki qu, këse ti ke përgëju, dhe më thonë mi ke marë gjunat e mija, e unë të falendroj e të abin një hedije ti. Dhe ti kur bënë gibet, ja merë gjunat ati. Edhe pra qka këti si musliman, nëse njën që dikusht ka bo gibet, më su mërzit shumë. Basi Hasan Basri, Rahimullahu Tala, shko që janë një hedije, edhe kalzoj ati se, unë si musliman nuk bëj si ti, ti nëse më ki përguju, une të bëj një të mirë që ndoshta bo se bebë kjo e mira më këthi nuk zotit. Tregohet një ditë për ditëve një hajdut për me tregu se si duhet me punu me njerës. Kishte hinë në shtëpin e një prej ulemave të selefit, Malik ibn Dinarit, dhe ka hinë me vjedhë, po në shtëpin e ti kur gjo s'ka pas, a i të këshin me marrë diçka, bënë zhurmë, e ki hoxha i thëtë, a gjete për najsen, thot jo s'pas ka kur gjo. Thot, pse erdhe ti të unë, thot, me të vjedhë. Thot, apo nalësht i me mu, të marsh një abdes, e të marsh lezesh Kur'an me mu. Ki kur e zuni të ashpitur për të pimarës se hini me vjedhë, e zuni pronari i shpisë unal. Dhe i sa thiri e zani sabaut. Tha, hajde tha, me mu, tha, shkem gjami. E unis, kur i pan udhës, muslimant, ketë hoxën, edhe atë hajdutin, tha, shkalip ki hajdut me hoxën. Edhe i than, o hoxë, ka gjete për ti këtë hajdut me marrë me veti, shikoni flafin, tha, erdh me na vjedh, e vjedhëm na ata. Erdh me na vjedh e neve, e vodhëm na atë me veti në gjamitë, Allahu Dhul Gjelal. E muslimoni menë që duhet vazhdimisht më munua, që gabimet e tjerëve me i përmisua, jo me shkua dhe me ishtua. Për këtë shkak nëse dikush të përgojon, bënë si ka bo Hasan Basri, u Rahimullahu Tala, e inshallah nalët, e jo ti të vazhdojsh me përgëju atë edhe ma kesë se ajtë ka përgëju ti. Se kështu ndodhë, kur ti njënë se dikush ka folë keqë për ty, ti munosh edhe dhe të me folë të bashëm keqë për te. E këtë normalisht nuk është tërbije e muslimonit, për atë shkak gjithashtu Sufjan në theuri, Sufjan ibn Ujejne, Rahimullahu Tala ka thonë, el ghibetu e sheddu min e dejni, e dejnu ju kda, o el ghibetu la tu kda. Gibeti është ma i ranë se borgji, se borgjin e lanë, a gibeti nuk lahat. Se ki thonë lafin ka dalë, nuk thejet më prapë, a borgjin që e ke marë, ka mundësi me këthi. Për këtë shkak, duhet se cili për neshtë, kujton ajetin kuranor, ku Allahu Dhul Gjelal thotë, wala yaqta ba'dukum ba'da, a yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh, wattaqullah, inna Allaha tawwabun rahim. Dhe mos përgojoni njëri tjetrin, a doni të hani miqin e vllau tuaj të vdekur, një gjë që ju e urreni, a ne keni frikë Allahun, se Allahu është ai që pranon pendimin dhe është i mëshirshëm. Gjithashtu prej pasojave ose veprave të këqija që i bën gjuha e njeriut për mira ma shkurt, është sharja, edhe akuza. Fatkesisht puna e sharjes të ne është bo, dhe thot, muabet i ditës dhe natës. Si shtojnë të na një fjalë, po zdu me thonë atë fjalë që ashtu, po si bismillah u ka bo. Shanë pleqët, shanë fmit, e për tritë më stforin, bile, bile, shanë edhe gratë. Është edukat e keqe, nuk i ka hi e muslimanit më usha, nuk është tërbije muslimanit më usha. Për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem thëtë, mëse shani nanën tuj. Hadithin për i vetë imam muslimi sa e në ti dhe thëtë, mëse shani nanën tuj. I thënë sahabët, si e shanë dikush për neve nanën e vetë, po thaja shanë nanën dikujt, e ajta shanë nanën tonë e pasaj. Dikush të të hoqë për na, se kina për një me hajgare kina.
Pa, është ajgare kje puna. A, është për të ba ajgare me këtë lafe. Janë lafe të rana, janë lafe të këqija, janë lafe që s'duhet me kom pjesë e gjuhën së muslimonit. Ama, të më falni, pa që baba e mërën prejhen nipin edhe thëtë, hajde shaju. Edhe ka njës nipin me fol, dy lafe, e a që baba knaqë se për fol, për e mëson dalash mu usha. Unë e di që ketë nuk e bëjnë që kështu. Po ka kësi raste. Andaj, ma e mirë se kjo është mi mësu nipat e tonë, e mbesat e tonë, me thonë, la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah, me thonë, Allahu Akbar, me thonë, Subhanallah, Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu Akbar, e me thonë, kulu wallahu ahad, e me thonë, Rabbi Yesir, e me thonë, lutje, që i bëjnë dobi njetë. Po dikush që thotë, une se mësoj, pa i vetë u ka mësu, po normal, ti qatë shumë duka bosh prehi mu usha edhe se dikton vetën tonë e kur shash edhe i fëmija ju e dini ketë ketë muabet si kaset e fësia e kaseta e shprast qkat në dëgjon në qizon edhe të të ngu e ti e babën e vet e shok në mahal normalisht ka më mësu mu usha bile kur një print mundohet me bo të rëbije djallin e vet mës mu usha e ka shumë fështirë pse Po ketë familje shahën, në ka ba ketë shahën, më halë ketë shahën, e ka shumë fështira e më mësu mësë mu shahën. Ama, nuk është edukat e mirë, është gjuna dhe mëkat. Andaj për nga meri sallallahu aleyhi vësallam, qka thot? Edhe lidhë këtë punë më Ramazanin dhe thot, idha kane jau me sou me ahadikun falajerë, fa thuala jeshab, fa insabahu ahadun au katelahu, fa ljekul inni mru unsajim. Kur është dikush të majtë Ramazan të agjëru, mëst shanë diken dhe mëst bërtet, mëst folë fjallë të këqia dhe mëst bërtet, po nëse dikush e shanë, apo e ofendon, apo i bën hujum, le të thotë unë jam agjërueshëm, unë jam agjërueshëm. Do të bën tërbije që të shamën mëst jakëthesh me të shamën, po edhe hujumin që të bën mëst jakëthesh me hujumin, unë jam të majtë Ramazan. E tash kjo është zamet Mirë po shumë me rëndësi Që me e të regu këtë sjellë dhe dukat Dhe me të regu se Ramazani ka zonë vend Në vendin ton Në zemrën ton dhe në terbijen ton Shtuna Të e përmisu vetë vetën Japim argumente se kjo Ramazan Që na vjen mësafir për çdo vjet Të na len frytet e veta Len bereqetit e veta Dhe shkon Se në të vjenë Ramazani dhe na vazhdojmë si i na konë për para, atërë kjo dhe të thëtë se nasek imi respektu si duhet këtë mësafir dhe aj mësafir si ka lonë bereqetet e veta tjenë me ne në këtë ko. Gjithashtu prej, gabimeve të gjuhës është rejna dhe gënjeshtra. Që fatkesisht të gjithë na sprovohemi me rejnët. Dvet fëmija të dorë, kush kanë o bab Ta është ga friga se ka me ardhë Se ka me dasht, a i me ardhë me ty E rejnë, thotë jam të shku Tu apo ati Ose Tu bu ma abet buri me grun Fëmijt një në vesin e sen të rejnë Apo vjen dikush të dera Edhe të bot Si kurse ajo me selja që Bosh, hor, në ditës I thot baba djallit shkothu i sem të shpija Edhe del djallit thot baba për dhe sem të shpija E mësën me rend Për nga meri sallallahu aleyhi vësallam ka thot I jakum wal kedhib Rujnë i pirenës Wa inna al kedhib e jahdi ila al fujur Wa inna al fujur e jahdi ila al nar Wa inna rajula le jakdhibu hatta juktabu inda Allahi kedhaba Rujnë i pirenës Se renën qënë gjunahë, e gjunahë qënë gjenëm. E njeri vazhdojnë më të rejnë, dhe sa shku të Allahur në cakë. Nëse ti vazhdim ishtë rejnë, për ditë, gjdo javë, gjdo mujë, shku është Allahur në cakë. Aja ka poshtësi matë madhe për ty se më shku të Allahur në cakë. Wa alejkum bisit, në anë tjetër, të të foni fjallët e vërteta dhe drejta. Wa inësit ke jehdi ilë lbirë. Se fjallët e drejta qenë punë të mira, o inë në lbirë e jehdi i lë gjennë, dhe se punë të mira qenë gjennët, o inë në rëgjullë e lejes, dhe ku hajtë të hatta ju këtëbu indë Allahi suddukë,
dhe njeri vazhdon me fol fjalë të drejtë dhe sa shkuat të Allahu buri drejt. Për pak koritemi, për pak rëshitim, andaj mledhe gjuën tonë, pse me rejnë? Nuk i nevoj me rejnë. Kab ibn Maliku radiallahu anhu arda. Tregimi ti është i gjatë. Unë isë në musliman me shku në luft të buk, pejnë Medine, 800 kilometra. Këtë musliman dullën kymet, dhe të shkoj edhe pak, edhe pak, edhe pak, ata shku në erdhen kisë ndullë për Medines. Kër u këthi për nga mejrë, sërë Allahu aleyhi, ose më u idhnu shumë, me këtë ata që shku në të buk me marë pjesë në gjihad në luft. Edhe vishin munafik, se cili thëjke, vallahi e kum pas nanën s'mund, vallahi s'kum mujt, vallahi s'kum pas pare, e rejshin për nga meri sallallahu aleyhu sallam me arsye që s'qëndroshin. E aty më dhe ke për nga meri ani, ani, se Allahu e din ti mu mrejn, po Allahin se në rejn. I shejke, Kab ibn Maliku tha, vallahi, ma orator se une s'a shkon kërkush, kum dit mi qenis lafës që une s'ka dit kërkush. Ku mujt me shku të pejgamberi sallallahu aleyhi sallam edhe me rejnt, ama s'ma majke zemra, s'ma majke nera, me shku me rejnt para pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Erdi edhe hunç para pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, ja Rasul Allah, asni arsyje s'kum pas. Edhe kjo shërë me thonë, me shku para gjyqit, gjyqit ka denu me vdekje, e ti me thonë, unë e kum bo këtë fajnë. A guxon me bodi kush për neve sot këtë punë? Është vështirë. Kab ibn Maliku tha, ja Rasul Allah, asë një arsye s'kum pas, që meta pa ardhë. Tha shkot e shpia jote dhe prit gjykimin për Allahu Dhul Gjelal. 40 dit, kur kush nuk i fol, mas 40 edhe gruzve t'i tha dil për shpijës, për nga mele sa mi tha gruz, Kab ibn Maliku, dil për shpijën në tjese vetë, 50 dit vetë, kur kush t'i fol në Medine, kur kush t'i ebë selam, kur kush i bën muhabet, ta shkojshan xhamit pejgamberit alayhis salam, u falshan ngat me pejgamberin alayhis salam, ja jipsha selamin dhe ja kisha buzët, apo ma kthen selamin, apo ma kthen selamin. Ron, 50 ditë kur kush i fol, as pi akrabas, as gruaja e vet, as evladi vet, as pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mas 50 ditëve zbret Kur'an për 7 katëqiellve. Edhe dhe ka tabë Allahu ala lëdhina khullifu, ala thelathit lëdhina khullifu, Allahu a pranej pendimin atyre tre njerëzve që s'kishin marë pjesë në betejën e të bukut. Edhe erë Talha ibn Ubejdullahi të nga rin, tha myjshde për ti o Kab ibn Malik. Edhe u gëzu shumë, ishte ngushtu zemra e ti shumë, edhe kujat haberi i mirë u gëzu shumë, s'kishte ma shumë, e kishte një parrake, tha që këtë rake hedije për ty për myshdën që ma dhaja. E pi që këtu ka met hedije për myshdën, pi që këtu ka met hedije për myshdën që alate në praktikohet, sot dhe është tradit. Qa tha Kab ibn Maliku, tha vallahi, veç fjale e vërtet ka shpëtu, dhe kur mon jetën teme s'ka më rejt, e s'ka rejt as për para, a më u bind edhe njerës e fjale e vërtet, edhe pse është e idh edhe e rand për ty ka me të shpëtu. Në shka themi, vallaj behosh, ka nërë pa rejnë së në shpëton. Ka nërë po duhet me rejnë. Jo, be vlavjem. Rejna i ka kam të shkur të s'kanë thonë badjava popli. Nuk qenë selamet, nuk qenë drit, mëse e vetën me full drejt, mëse len vetën me rejnë, edhe hajgare të bo. Edhe hajgare të bo, jo më të nëse është për një me. Pra që ka rejna është punë e keqe dhe shëmtume, muslimani duhet me hek për jetës vetë. Talja dhe në çmimi tjerëve, gjithashtu është mëkat dhe gjuna, edhe është produkt i gjuhës. Shpesh në ndodhë neve, dikush për neve e ka me rak me në çmu tjertë, mu talë me tjertë. Se si një për neve, i ka të mirët edhe i ka të këshijat e veta. I ka përparsit dhe i ka mangësit e veta, qështu jemi në njerëzit. Ama s'kemi drejt asë ku shpineve, me shku dhe me utalë me mangësit e tona, ose me pafësit e tona. Asë ku s'ka drejt me nënshmu njëri tjetëri. Por duhet mu respektu dhe mu dafë shivlazën, nëse shojmë mangësit e dikush, shkojmë edhe ndihmojmë me larguat mangësi, e jo me shku me talë dhe me nënshmu atë. Andaj, Allahu subhanahu wa ta'ala Kur'an në thotë të namësonë,
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Oju besimtar, mos përqeshni njëri tjetrin, se ndoshta ata që ju i përqeshni dhe tallini me ta janë më të mirë se ju. O gra, mos u tallni, mos i nënshmoni gra tjera, se ndoshta ato që ju i nënshmoni janë më të mira se ju. Mos i përqeshni të tjerët dhe mos i thirrni me nofka, me llogape të këqija. Pse? Se kjo është punë e keqe dhe është gjuna. E ajë që spendohet për këtyre veseve, le ta dinë se është zullumqar. Fatkesisht, shpesh në ndodhë që na me qenë në mes një këve gjunahëve. Talemi me të tjerët, i nënçmëjmë të tjerët, i përqeshim të tjerët. I thrasim me emnat talës dhe ofenduës të tjerët. Kjo është gjuna dhe mëkat dhe duhet besimtarit largohet për kësaj gjoje. Andaj, Allahu Gjelal, jo rasisht, e zbriti në Kur'an, wejlun li kulli humazatin lumaza. Vaj për se cilin që talët dhe i përqesht të tjerët. Edhe bën me isharet për të ofendu të tjerët. Që ke? Do më dhëmë me isharet apo me goj. Kur të nënçmësh dikend, është e njëri i malkum dhe ka bën me këtë punë gjuna. Dhe normalisht prej produkteve të gjuhës është llafet e shumëta të kota pa vlerë. Edhe kjo ndodh. Ke shkuar në çajtore, në kafe, lun letra apo lun lojra të ndryshme edhe nis fol mohabet pa lidhje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar mu kujdes për këtë gjuhë dhe mos më nxjerr për kësaj gjuhë vetëm se atë që është e mirë. Dhe thot, men kane ju minu billahi vel jomil akhir faleku lë khejren au li asmit. Kush beson Allahu në ditën e mbrëmjes dhe të folë fjalë të mira ose le të heshtë. Si mos është fjalë e mirë, mos e thuj. Nëse është e mirë, thuj e pse. Se atë llafe që ti i nxjerr ka dikush i shkruan. Nëse janë llafe që s'bëjnë dobi, mos i thuj. Nëse janë llafe që të rënojnë kantarin ditën kur dash për Allahu, thuj. وما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد سجدو فيار që e fol afër vetes ka kontrolluas të rrept që i kontrollon atë llafe dhe i regjistron. Kemë nevojë që në këtë Ramazan ta bëjmë terbije veten tonë, sidomos këtë gjuhë të fol fjalë të mira, fjalë të hajrit. Me këtë gjuhë na bëjmë dhikr, përmendim Allahun. Me këtë gjuhë na bëjmë dua. Me këtë gjuhë na thirrim të mira dhe largojmë për këqijave. Me këtë gjuhë na lexojmë Kur'an. Pra me këtë gjuhë na mund të bëjmë shumë punë të mira. Pse atëherë me fliqë këtë gjuhë me punë të këqija? Andaj jo rastisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush më garanton atë që ka mes dy fëlqive dhe atë që ka mes dikonve, i garantoj unë xhennetin. Shiko? E kitë garantum xhennetin nëse ti e kontrollon gjuhën tonë. Edhe fol veç fjalë të mira, edhe nuk lejon me folë fjallë të këshia. Si ka mundësi na mu përmisu? E para është me rëndësi që vazhdimisht kemi parasysh porosin e Allahu Dhul Gjelal dhe të shojmë si fotografi ku thot mos e përgojnë njëri tjetëri. Kemi nevoj të rrim me besimtar që nuk folin fjallë të këshia. Kemi nevoj që mos e të prej me muabete, si dhe mos të gratë, kër e marin telefonin, dhe folin ka gjysëm orën telefon, e i sosin lafet e visin masene, me fol për tjera, me përgoju edhe me bo muabete pa dobi. Gjithashtu, nëse ndodhë, që dikush ber lafet e ti, mos i prano lafet e ti asit vërteta, por refuzoj atë dhe mos u bon sebeb që aj me vazhdu me këtë gjuna. Gjithashtu, mundohu që nëse ke gabu dhe ke përgju diken, apo ke bërë lafë të dikujt, fillot ashtë përmenisht mirat e tia dhe të përhapisht lafët e mira e që i thotë për tjerët. Gjithashtu,
kujtoje se vapin e madhë që ka kujdesi për gjuhën dhe gjunahin e madhë që shkakton dhe më thonë mos kujdesi për gjuhën. Të gjitha sebepet që të bon sebep gjuha jote me folkeç ndërprej, si që është ajo idhnimi i shpejt, apo neja me njerëzit këshi, apo dëshira për akmarja kështu më rath. Ri, ma ta njerës që kur rrin me ta, lexojn Kur'an, përmendin Allahun, apo lexojn libër, apo japin nasihat, e mëslimat atjerë që u shkon koha këtë në muhabetet kote. Normalisht, lufto me nefsin tanë, sa ajtë nuk len rahat, a më bën gjihad me nefsin tanë për të largu për i këtimve gjunahave, e Allah u ka me të nimu. Sikur të thotë në Kur'an bëllë kadhimin e lëgjidhë, wal afin anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin, dhe ata që e përmbajnë vetë vetën, kur kanë nevoj mu hakmarë, edhe dhe falin njerëzve, e Allah i dënë ata që bëjnë mirë. Gjithashtu, mundohu që fjallë të kësia që dalin pëjtejet dënësh vetë vetën, duke dhonë sadaka, apo duke eshtine i badet tjetër, vetëm se vetër me ndryshu dhe përmisu gjendjen tonë. Gjithashtu, mos haro, se është muj i bekum i Ramazanit, dhe se në këtë muj, ashtu si kurse shumë fishohen se vapet, shumë fishohen edhe gjunahet. Andaj, nëse këtë muj, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka mësu mës me rend, dhe mës me dëshmurën shumë, dhe mës me usha, dhe mës me akthime të shame ati të shame, atëre këtë këtë bënd të rbije që këtë gjuhë, që është gjymëtyrë e vogël të rrush, edhe me këtë gjuhë, të madhësh Allahun dhe të fitosh mëshirën, rahmetin dhe kënaqësinë Allahut subhanahu wa taala. O vëllezër, na e dim se teoretikisht këto punë i kemi ndëgjuar. Edhe një pjesë të madhe për tyre e din, por ka nevoj për me bo program të pastrimit për kësaj smundja. A kini pa, kur dikush helmohet për shemë. Ata qka thejnë duesh më nalë spital, pse? Se duhet sabah, ndrek, nakësham, natën me dhonë ilaqe edhe me dhonë ushqim për më pastru për helmit. Smundështi me marë një nekësia dhe me një të shpia. Se zdije se si shkona i helmit, do duhet program shërimi, ashtu edhe këto smundje tona shëqërore. Vetë pëse i ndëgjum të ashtë në gjami, në dërës, nuk do me thonë që i kina hekmi vetës tonë. Ta se cili pineve, kur delë për gjami e duhet me marë një fletore edhe me shkrujt. Shka e ka vesin matë matë prej veseve produkte të gjuhës? Atë shamen, a renën, a taljen, a përgojimin, a bartin e lafeve, a shpifjen dhe të rilimin, cilën? Edhe mundohet nëse ka për shembull shamen, atë thotë kjo është punë e keqe. Unë do të mundohna çdo që shana ti fali dy rekate namaz mas asaj. Çdo që shana të jap 100 dinar sadaka. Çdo që shana do të shkoj ta vizitoj një akrabo. Edhe ku të fillosh ti kështu ta korrigjesh vetveten tonë në mënyrë praktike me program konkret, atëherë ti ec përpara. Ama e sosëm dersin, dole pijamia, edhe kur që o zbone, shtu s'ka ndryshim dhe s'ka ecje për para. E lësim Allahu Dhul Gjelal, me emat e ti të bukura dhe të zitit e ti të larta, në bën për atyre besimtarve që i vjelin frytet edhe bereqetet e Ramazanit, e lësim Allahu të naruan gjuën tonë për fjalëve të këshia, e të bën sebep me fituk në sinë Allahu Dhul Gjelal, Wallahu Teala Alam, Sallahu Mala Muhammedin, wa akhir davana, anilhamdulillahi, Rabbil Alamin.